Fundi janari do të bëj bashk zyrtar qeveritar, lider politik, përfaqësues nga shoqëria civile e diplomat për të diskutuar rreth asociacionit të komunave me shumicë serbe. Derisa përfaqësues të partive politike kanë konfirmuar se kanë pranuar ftesat për këtë diskutim, një të tillë nuk e ka pranuar edhe kryeministri Albin Kurti. Këtë ka konfirmuar për Radio Evropa Lirë vetaj. Unë nuk jam i ftuar në atë takim, por ata që janë ftuar le të shkojnë atë takim dhe le ta diskutojnë, por po e rithekësojnë. Nga 33 marrëveshjet e Brukselit nuk bën të zgjidhet njëra sepse nuk ka hierarki. Nuk mund të krijohet hierarki artificiale përveç rendit kronologjik. Ndërkaq në anën tjetër edhe nga propozimi i Bashkimit Evropian nuk mund të përzgjedhet vetëm ndonjë nen i cili mendon që e përfshin asociacione komuna me shumicë serbe. Pjesëmarrje në këtë takim e kanë konfirmuar partitë opozitare në vend. Nga PDK kanë bërë të ditur se kryetari i saj, Memli Krasniqi, nuk do të jetë pjesë, por një përfaqësues tjetër i lartë. Sigurisht se PDK do të marrë pjesë në këtë takim, pos tjerash edhe pse është e vetëdijshme për rëndësinë që ka ky takim, si dhe ndjeshmërinë e fazën në të cilën gjendemi në raport me Serbinë. Në pamundësi që kryetari Memli Krasniqi të marrë pjesë në takim, sepse zyrtarisht do të udhëtojë në SBA ku do të ketë takime shumë të rëndësishme, ai do të delegojë një përfaqësues të lartë të strukturave të PDK-s që do të marrë pjesë në këtë takim. Kurse burimet të Kanal 10 thonë se në këtë takim LDK-ja do të përfaqësohet nga Lutfi Haziri. Kanal 10 gjatë ditës ka kontaktuar me Hazirin, por i njëjti nuk ka pranuar të flasë. Kurse nën kryetari pari AK-s, Ardian Gjini, do të jetë përfaqësues i kësaj partije në tryezën e mbyllur. Po, një përfaqësues i Aleancës do të merë pjesë në takimin organizuar nga ambasada amerikane. Edhe nga Instituti Demokratik i Kosovës kanë konfirmuar se do të jenë pjesë e tryezës së diskutimit, por pa dhënë shumë detaje. Një draft statut rreth asociacionit të komunave me shumicë serbe pritet të prezantohet edhe më 30 janar. Kjo nga dega në Kosovë Fondacioni Gjerman Friedrich Ebert Stiftung. Fes ka bërë të ditur se deri te ky draft kanë ardhur pas konsultimeve me aktorë të ndryshëm.